Mirëmbrëma gjithëve, mirë se keni ardhur në barometër. Është e premte, ora 20:00 si zakonisht çdo mbrëmjetës premtes në Euronews. Barometri do të prezantojë studimin e radhës, mendimin e radhës së qytetarëve shqiptar, të cilit e kemi marrë edhe këtë herë nëpërmjet pyetjeve që ju kemi drejtuar. Çfarë është e re dhe do ta shohim sot për herë të parë, është mendimi i tyre sa i përket opozitës në tërësi. Me në qendër Partinë Demokratike, çfarë mendojnë qytetarët, si duhet jenë hapat e radhës e ardhme e Partisë Demokratike dhe gjithë frontit opozitar për para zgjedhjeve të 2025-ës në mënyrë të detajuar. Ata janë përgjigjur pyetjeve tona dhe do të na japin një perspektivë që sigurisht do të na shërbej për analizën në studio, po besoj edhe për shumë më tepër. Më njëherë pas siglës. Jemi gati për të kthyer tashmë pas 3 javësh me sondazhin që kishte të bënte me Kosovën, o le të themi që bënte bashkë Shqipërinë dhe Kosovën, me aktualitetin politik në Shqipëri. Sot e gjithë mbrëmja dhe të gjitha të dhëna do të flasim për opozitën, gjithmonë në perspektivën e qytetarëve që janë pyetur nga barometri. Shumë kënaqësi që jam sot në studio me 6 zotrinj. Do të filloj të prezantoj më njëherë Alfred Lela. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Është drejtori i zyrës shtypit në Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Ndërkohë nga krau tjetër kam Edvin Kullurin, është sekretari marrëdhënieve me publikun Partinë Demokratike. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe zoti Kulluri. Skerdian Duli, ish antar i Këshillit Kombëtar në Partinë Demokratike. Mirë se erdhe Duli. Nga krau tjetër kam Erald Kaprin, nga Ditar Media. Mirëmbrëma Erald, mirë se erdhe. Adri Nurellari, politolog. Mirëmbrëma Adri. Mirë se gjitha. Dhe Blendi Çeka, si zakonisht nga Data Centrum, gjithmonë me ne çdo të premte. Besoj regjia i ka gati të gjitha të dhënat që ne do të prezantojmë sot për herë të parë, duke nisur fillimisht me specifikimet e studimit, si çdo herë tjetër shumë të rëndësishme për tu detajuar. Në fakt to janë intervista të cilat ne do t'i shohim për herë të parë dhe që janë mbledhur si periudhë nga data 30 mars deri në datën 3 prill të këtij viti. Masia e kampionit është po e njëjta si zakonisht. Janë 1000 intervista të bëra ball për ball me qytetarët, meshkuj 49.5% të pyeturve mbi 18 vjeç, femra 50.5% të pyeturve mbi moshën 18 vjeç dhe i gjithë studimi është me një mbulim në nivel kombëtar. Ndërkohë, besoj jemi gati për të parë më tej edhe detajet që do të na qartësojnë mendimin e qytetarëve shqiptar për pyetjet specifike që ne ju kemi bërë sa i përket opozitës shqiptare. Dua ta nis me pyetjen e parë, që është le të themi edhe pyetja më kryesore kur flasim për Partinë Demokratike edhe për opozitën e bashkuar, a duhet të bashkohet opozita në një koalicion të madh kundër qeverisë? Dhe këto janë përgjigjet e qytetarëve shumë të qarta, shumica e tyre, ata që janë pyetur nga barometri janë 64.1% që thonë po, mendojnë që duhet bashkohet opozita në një koalicion të madh kundër qeverisë, gjithmonë në kontekstin e një viti përpara zgjedhjeve të përgjithshme. Janë vetëm 28.2% ata që thonë jo dhe 7.7% që janë përgjigjur nuk e di kësaj pyetje të barometrit. Eci më tej i shohim në blok disa nga pyetjet më kryesore që do të shohim pjesë parë, që më pas sigurisht do t'i analizojmë edhe me të ftuarit. A do të arrijë të bashkohet opozita në një koalicion të madh kundër qeverisë? Ndërkohë, për këtë pyetje, përgjigja jo, le të themi, është në shumicë, me 51.6% të qytetarëve që mendojnë që opozita nuk do të mund të arritë bashkohet në një koalicion të madh kundër qeverisë. Janë më shpres plot dhe më optimist për bashkimin 37.1% të pyeturve dhe janë përgjigjur nuk e di 11.3% e të pyeturve nga Data Centrum edhe nga barometri. Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Cila pjesë e opozitës e ka përgjegjësinë më të madhe për të mundësuar bashkimin e saj? Dhe këtu kemi vendosur dy figurat kryesore të Partisë Demokratike, njërën të drejtuar nga zoti Berisha dhe pjesën tjetër drejtuar nga zoti Basha. Si mendojnë qytetarët, ata mendojnë që përgjegjësinë më të madhe për bashkimin e opozitës, me gjasa edhe bashkimin e Partisë Demokratike e ka Partia Demokratike drejtuar nga Berisha, janë 40.7% që kanë dhënë këtë përgjigje dhe 23.5% mendojnë që përgjegjësinë për bashkimin e ka Partia Demokratike drejtuar nga zoti Basha, ndërkohë që janë një përqindje konsiderueshme
ata që kanë zgjedhur të përgjigjen. Nuk e di 35.7% e të pyeturve. E shojmë pak më thellë këtë pyetje dhe krahasojmë pak a shumë se si janë përgjigjet krahasuar me mënyrën si kanë votuar në zgjedhjet e fundit përgjithshme në 2021-shin, kush ka votuar për Partinë Socialiste, kush ka votuar për Partinë Demokratike edhe për gjithë opozitën, në raport me përgjigjet e tyre se kujt është përgjegjësia për të bashkuar opozitën. Ata që kanë votuar Partinë Socialiste në 2021-shin, 30.5% e tyre mendojnë që përgjegjësia i takon Partisë Demokratike drejtuar nga Berisha dhe 24.7% e tyre mendojnë që përgjegjësia i takon Partisë Demokratike drejtuar nga Zoti Basha. Dhe janë në shumë mic 24.7% që përgjigjen nuk e di, sigurisht janë shumë më pak nuk e di tek ata që kanë votuar Partinë Demokratike në 2021-shin dhe le të themi janë votues të opozitës, ata janë paksa më të qartë dhe në përqindje më të lartë për le të themi mendimin se përgjegjësia për bashkimin e opozitës i takon Partisë Demokratike drejtuar nga Zoti Berisha, janë 52.6% dhe 33.3% e atyre që kanë votuar opozitën Partinë Demokratike në zgjedhjet e fundit mendojnë që përgjegjësia për të bashkuar opozitën i takon Partisë Demokratike drejtuar nga Zoti Basha. Ecim tej me një tjetër pyetje. I shohim gjitha në blog dhe pastaj e lëm gjithkohon në dispozicion për analizën për të ftuarit. Nëse bashkohen pjesët e ndryshme të Partisë Demokratike, a duhet të bëhet pjesë e këtij bashkimi edhe Partia e Lirisë në një koalicion të madh kundër qeverisë? Kjo është çfarë qytetarët kanë shprehur si mendim të tyre, si vullnet të tyre, le të themi në raport me këtë pyetje. Në shumicë ata thonë jo dhe janë 56.6% që mendojnë që edhe nëse të dyja pjesët e Partisë Demokratike bashkohen Partia e Lirisë, nuk duhet të jetë pjesë e një koalicioni të madh kundër qeverisë, janë po 32.2% dhe 11.3% thonë nuk e di. I shohim pak në mënyrë më të analizuar nga mënyra se si kanë votuar, le të themi peshimi sipas votës së zgjedhjeve të përgjithshme 2021-shit pikërisht për këtë pyetje. Ata që kanë votuar Partinë Socialiste në 2021-shin janë më shumë që mendojnë se Partia e Lirisë nuk duhet të bëhet në një koalicion të madh kundër qeverisë, edhe nëse PD-ja bashkohet dhe janë 71%, e atyre që kanë votuar PS-n që mendojnë që jo, janë vetëm 17% e atyre që kanë votuar PS-n në zgjedhjet e fundit që mendojnë po që Partia e Lirisë duhet bashkohet me Partinë Demokratike në një front të gjerë nëse Partia Demokratike do të bashkohet, 12% nuk e di. Ndërsa sa i përket votuesve të Partisë Demokratike në zgjedhjet e fundit, ata le të themi janë pak më të balancuar, shumica thon po dhe janë 52.1%, ndërsa ata që thon jo janë 45.8% dhe vetëm 2.1% janë shprehur nuk e di. Një tjetër pyetje që ju kemi bërë qytetarve për të kuptuar pak se si e mendojnë ata frontin opozitar në zgjedhjet e 2025-s, o le të themi si duhet konfigurohet opozita përballë qeverisë, nëse bashkohen pjesët e ndryshme të PD-s, a duhet bëhen pjesë e këtij bashkimi edhe partitë apo lëvizjet e reja, siç janë ajo Bashkë Erlin Qorit, Nisma Thuri e Ndrisha Banit apo Shqipëria bëhet e Adriatik Lapaj. Kjo është përgjigjja e qytetarve, janë pak më të balancuar le themi në opinionin nëse duhet bëhen bashkë edhe lëvizjet e reja politike apo partitë e reja në një front të gjerë me Partinë Demokratike me gjithë opozitën përballë qeverisë, janë 44.8% që thonë jo dhe paga shumë në të njëjtat nivele, po në nivelin 40.2% ata që thonë po, 15% thonë nuk e dim. Sigurisht edhe këtu ka nevoj për një analizë pak më të theluar të të dhënave për të parë se si e mendojnë bashkimin me frontin opozitar të lëvizjeve të reja apo të partive të reja politike, ata që kanë votuar të majtën, ata që kanë votuar të djathtën, le të themi, apo opozitën, 63.4% atyre që kanë votuar Partinë Socialiste në zgjedhjet e fundit, thonë jo, nuk duhet bashkohen lëvizjet e reja politike në një front opozitar me Partinë Demokratike kundër qeverisë, janë 63.4%, vetëm 22.6% atyre që kanë votuar Partinë Socialiste janë dakord me këtë ide, apo thonë po të bashkohen, ndërsa sa i përket votuesve të opozitës, gjithmonë sipas zgjedhjeve të 2021-shit, shumica thonë po dhe janë 68.7% dhe një përqindje goxha më e ulët, janë vetëm 24% ata që mendojnë jo se partitë vogla apo lëvizjet e reja nuk duhet bëhen bashkë në një front të madh opozitar kundër qeverisë në një koalicion. Le të themi 7.3% thonë nuk e di.
kemi edhe një pyetje të fundit, paktën për këtë pjesë. Sigurisht në pjesën e dytë do të bëjmë një analizë tjetër nëpërmjet pyetjeve që barometri u ka drejtuar qytetarëve, sigurisht edhe përgjigjeve të tyre të qarta, po një skaner më të detajuar me emra dhe figura brenda Partisë Demokratike, por pyetja, le të themi, e fundit në këtë pjesë është nëse bashkohet opozita në zgjedhjet e ardhshme, kush duhet të jetë kandidati për kryeministër? Dy figurat kryesore ju janë dhënë si opsione, Sali Berisha që drejton partin, një pjesë Partisë Demokratike, Lulzim Basha pastaj pjesën tjetër, dhe këto janë përgjigjet e qytetarëve, le themi shumica këtu shkon për asnjërin prej tyre, por për një emër tjetër, për dikë tjetër, 15.2% duan Sali Berishën si kandidat për kryeministër, vetëm 5% duan Lulzim Bashën si kandidat për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme, dhe 6.8% thonë nuk e di, dhe për ta analizuar këtë pyetje në këtë pjesë, kemi bërë edhe krahasimin si pas votës e 2021-shit, të atyre që kanë dhënë atë mendim që pam pak për para për këtë pyetje kryesore, dhe shohim shumë qartë që shumica atyre që duan një kandidat tjetër përveç Berishës apo Lulzim Bashës nga figurat e Partisë Demokratike për kryeministër, nga votuesit e PS-s, shumica janë 82.6% që duan dikë tjetër dhe një përqindje e vogël ndahet midis Sali Berishës dhe Lulzim Bashës, përkatësisht 4.5% për Berishën dhe 5.4% për Bashën si kandidat për kryeministër të opozitës, ndërsa sa i përket atyre që kanë votuar Partinë Demokratike dhe opozitën në zgjedhjet e përgjithshme të fundit në 2021-shit, këta janë të ndarë, një disa Sali Berishës, paka shumë në të njëtat nivele, dhe një emri tjetër, apo dikujt tjetër. 23.7% e tyre duan Sali Berishën si kandidat për kryeministër për zgjedhjet e ardhshme, 26.4% duan një figur tjetër, një emër tjetër, dhe vetëm 7.8% duan Lulzim Bashën si kandidat për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme. Besoj tani kemi të gjitha të dhënat për të filluar dhe për të bërë një analizë, duke nisur që nga fillimi apo duke i marrë qoftë nga fundi, po unë propozoj të nisim nga fillimi, nga të dhënat e para. Kështu që ja, ndërkohë që të ftuarit marrin fjalën edhe fillojnë analizën e tyre, kthehemi edhe një herë me të dhënat nga fillimi për t'i rianalizuar. Kulluri, si të dukat? Me mua nisë? Si? Me mua më gjetën për tani. Ishe i papërgatitur? Unë jam gjithmonë. Do pak më shumë kohë? Gjithmonë. Se edhe kam bërë shkollë për të punë, po. Nga do e nisim, se janë disa... E nisim nga fillimi. E nisim nga fillimi dhe i marrim me radhë se besoj të gjitha pyetjet, gjitha përgjigjet janë mjaftueshëm domethënë se për të bërë një analizë. Po edhe po është tensionoj. Në përgjithësi. Të duket që mendimi qytetarët kanë një mendim të drejtë për mënyrën si duhet organizohet opozita, qoftë bashkimi, qoftë. Të nuk e di, unë të e di Blendi, sepse kjo varet nga pyetjet dhe përgjigjet. Nëse sondazhi është korrekt, ne nuk diskutojmë dot opinionin e qytetarëve. Po ne jemi, po jo. Opinioni qytetarëve kundrejt opinionit që ju shihni brenda rrethëve tuaja dhe qarqeve tuaja. Si rregull, partitë politike. Në këtë kontekst a përputhet? Si rregull, partitë politike nuk duhet të përplasen në opinionin publik, duhet ta thithin opinionin publik. Kështu që kjo pyetje. Jeni një linjë me opinionin publik? Pjesa juaj e partisë. Okay. Nuk është ky diskutimi, besoj. Diskutimi është analizojmë sondazhet, çfarë mendojmë ne. Nuk është problemi përplasemi ne publikun apo bëjmë dakord. Sepse marrëdhëniet e partive politike në publikun janë të dyanshme. Pra, elitat politike duhet të orientojnë opinionin publik, si e mendojnë ato më të mirë në një vendi, edhe publiku ka perceptimin e vet. Nuk i imponohesh dot publikut, por edhe nuk mund të bësh publik. Partitë politike kanë një funksion nga elitat. Ne nuk jemi komunistë, të themi që çfarë thot partia bën popull. Po, po flasim një vit përpara zgjedhjeve dhe publiku do të votojë. Do të thënë jemi afruar tek interesi i mendimit publikut. Po më leta parashtroj. Filloj me faqen 2 dhe 3. Këtu ka dy pyetje. 200 dhe 300? Pa. Njëshin, nuk do të analizosha, duhet bashkohet opozita? Ja pra, këtë kërë kam... A, mirë, njësh, dush, okay, pajem, pa, të ndroj. Atëherë. Jenë regull, jenë regull. A duhet bashkohet opozita? Dhe do rritë bashkohet, janë dy pyetje të ndryshme, që po të shikoni edhe japin dy vlerat të ndryshme. Këtu të 28.2% që janë jo, unë besoj ka dhe socialist, po ka dhe djath. Pra, këtu ka dhe dy ekstremet, po themi më radikale dhe dy palve, ka një popull anti-Bash dhe anti-Berish dhe dy krate brenda PD-s, plasë gjithmonë, që ka dhe socialistin natyrshëm nuk e duan asë bashkimin me këto asë me partit e tjera që vjen pyetje më pas, sepse normalisht rezikon humin e partit socialiste e vidin tjetër. Këte ka të reguar koha, kur e gjithë opozita kryon besim dhe bashkohet, dhe të ishë që shkon të fitores. Po kur kryon frym, jo bashkim mekanik, si që jemi të rast. Në gjithë që ka ndonë 2005-92. Kështu që në i të çmendur në kuponin dhe tuset partive që thotë që nuk duhet bashkohet opozita, nuk ka. Problemi është si, nuk duhet bashkohet opozita dhe shkojmë të njëti debat.
ne themi që me zonë Berisha nuk unë bashkojme, ata thonë që me bashkë nuk bashkojme, thonë sot, ose të dy palës bashkojme një tjetërë. Qështja është që a ka përcejë do të këj moment një, dhe si ka përcejë dy. Që duhet, duhet, a mundet, po të shikoni, edhe publiku ka reaguar keq, pra e shojnë të pëthuset pa mundur. Ata e din shumë në qëfar pozicion e shjeni. Në kushtet që jemi sot, se në base nëse që mëndet Berisha të rishet edhe hapet rruga për bashkim, nuk të nuk e di. Në fakt, a normalizohet jo që mëndet, do ishte e punët, a sa unë mendoj që qështje e Nogratës nuk është qështje e Lulzim Bashës. Ase partizmë të jesbitare, është një qështje politike shumë e nëcishme se kaj. Përsa ko, ne mendojmë që partneriteti me Shëbat, BN dhe me vëndet përëndimore, është rëndësishëm. Për ata që nuk është rëndësishëm, nuk ka problemë të vazhdojnë rrugën e tyre. Sot që përflasim, nuk them që përshkojmë dhe zjedheve në kampe të ndryshme, ose si formacione politike të ndryshme. Dhe sot po mendohet kështu. Qka sjellë kjo? Kjo i ullë probabilitetin për të fituar, pa tjetër, sepse ndarja dhe bashkimi janë qështje perceptimi. Politika është perceptim, kryesisht. Dhe nëse më pyet mua, duhet bashkojnë apo jo, pa tjetër. Nuk shtro diskutimi tu, a duhet apo jo. Puna është, a do bëhet apo jo. Kjo është i perspektivë që shkon për te sondajit, duhet kryuar kushtet, duhet gjetur modaliteti, dhe mbi gjitha bashkimi duhet jetë në dy rafshe, për mendimin. Mund të qoha deri në fund, mund të zgjidhet që të bëhet bashkë edhe grupimi bashkës, ata i duan bashkë të gjithë, shumë e qartë. A tjetër, shiko... A mund të qoj grupimi i Berishës për para këtë përgjegjësi, që të bëj bashkë edhe grupin e bashkës? Po të qoj edhe tek fasha e fundit, edhe partit më të reja të fare, më të vogla të fare, të gjitha duhet të jenë pjesë e këti bashkimi. Por, duhet të vijë se cili me peshen e vetë. Jo me iluzionin e harqeve, të triumfit apo të dështimit, se cili duhet vijë me peshen e vetë. Nëse njeriu dhe grupimi dhe partia nuk kupton peshen e vetë specifike, nuk mund të ketë bashkim. Bashkimi nuk bëhet mbi iluzione. Oke, mirë. Mbi harqe, dështime, të tjerë. Bashkimi bëhet, unë kam kaq deputet, kam kaq përfaqësim elektoral, atë të cetë të rrugës duhet mbaj. Nëse kam shumë, do rri atje në krye. Adri, më prit pak, do të marrë një mendim këtë, një mendim atë, dhe më pas të fillojmë debatin të ndarë edhe në segmente, qoftë edhe për qëfar mendimi kanë qytetarët, qoftë për partitë e vogla, qoftë për partinë e Liris, Kapri. Si zgjidhet kjo histori? Po, unë nuk mendoj se mund të zgjidhet mekanikisht, dhe unë mendoj që qytetarët e kanë dhënë përgjigjen, dhe perceptimi i tyre është i drejtë, që nuk do ketë bashkim. Dhe ata besojnë se shumica nuk do ndodhi. Por, po të shofim dy grafikët e parë, duhet kombinohen me njëri tjetërin, dhe janë shumë interesant. E para njerë që 64% që i kur pyten a duhet të bashkohet, të mendoj sërisë është një shifër e ullët, duke ditur që retorika e bashkimit është e vetëmja. Parë që të mos nga pjesa opozitës, bashkimi shifët si elementi kryesor, mos të themi i vetëmi, për të mposhtur qeverinë në pushtet. Dhe më pas, shumica atyre kur pyet që a do vërtet do ndodhe kjo, nuk janë në shumicë kunder kësa. Duan, po, shumica e din që është i vështirë, me sa duket, apo i pamundur? I pamundur. Pra, në qëse i besojmë perceptimit e qytetarve, ky bashkim nuk do ndodhi, dhe po të shofim të kytje e parë, unë mendoj që dhe ishte më mire të mos bëhe bashkim. Sepse bashkimi mekanik i opozitës mund të kryoj perceptimin e një lloj ruajtje status quo-je dhe jo një mundësie për të avancuar për para. Dhe ne kemë mjaft shembuj në botë. Pra, edhe në hapsirën tonë shqiptare që mund t'i marrë më vonë. Fjala bie Albin Kurti para pak vitesh përjashtoi gjysmën e grupit parlamentar, vetëm se tentuan ideologjikisht të mendojnë kundra vijës që kishte ai si parti. Që menduan se do ishte mirë të bashkëpunonin me biznesin, apo se në një antar i partisë tyre, shkonte dhe drekonte me biznesmenët e mëdhenjë të Kosovës. Dhe kaq mjaftoi për të përjashtuar gjysmën e grupit parlamentar dhe madje dyfishoi votat në zgjedhjet parlamentare. Kështu që unë mendoj që njerëzit më shumë se sa një bashkim, njerëzit duan diçka tjetër. Njerëzit duan një opozitë vërtet, njerëzit duan një opozitë pa kompromis, njerëzit duan një frymë të re, kupton? Dhe njerëzit duan diçka që shkon për te retorikës që ne jemi mësuar të shohim deri më sot. Pra të thuash vetëm bashkimi, dhe kjo është, po themi, mbi 90% e retorikës e opozitës, pra bashkimi do na sjellë në pushtet, shumica e njerëzve thonë që kjo nuk do ndodhi. Kjo nuk do ndodhi, pambarësisht se do ishte varianti edhe ideale.
Dulli. Atëherë, telegrafikisht, po, elektorati ynë është shumë inteligjent se sa të dyja elitat e Partisë Demokratike, qoftë ajo që është shumit dërmuese nga ku është Berisha, qoftë ajo që është Pakic nga Basha. Po ta shikojmë në këtë sondazh, elektorati flet qartë që duhet bashkimi, dhe patjetër ky 28% që tek slajdi numër 1 tregon që ata që janë kundër bashkimit patjetër që janë socialist, bashkohen me ata të akullurit që socialistat nuk e duan kurrë bashkimin e Partisë Demokratike për shkak se duan të rrinë gjithmonë në pushtet. Aty mund të ketë patronazhist të përgjigjur. Nga ana tjetër, a do arrit bashkohet? Edhe këtu tregon që qoftë demokrat ata të cilët e kanë dhënë këtë përgjigje, qoftë socialist, besojnë që nuk do arrit. Fakti është se të dyja copat e PD-s, qoftë ajo që është shumicë dërmuese, po edhe ajo që është Pakic, kanë shkuar në ekstrem në komunikim. Edhe kjo e ka bindur një farë mënyrë edhe atë demokratin e thjesht, që deri diku bashkimi është pothuajse i pamundur. Dhe jo, pa qëllim ne jemi në përgjigjen 51% nuk do ndodhë. Problemi është, a duhet? Dhe pa tjetër që duhet, dhe unë pak nuk pajtojmë fare me ato i shta kapri, që bashkimi nuk duhet mekanik. Po në këto kushte? Atere, edhe në këto kushte. Shiko edhe në këto kushte po, duhet. Po ta shpjegojun. Madje, po i bashkën gjithë këtu edhe slajdet në vijim, të cilat thonë që partit e vogla, dhe t'i klapaj, njës mathurje, ndër i shabanit. Thonë, partia e Liris, është marrë një mendim për aty edhe për partitë e vogla. Partinë e Liris, e diskutojmë edhe slajdin e partisë Liris. Në opozit, duhet bashkuar çdo vot kundër Edi Ramës. Madje nëse gurët edhe drunjt do votonin, do doja që të votonin kundër Edi Ramës. Në këtë moment që ne jemi. Dhe nuk kam asnjë problematike të bashkënoj, jo me Luzin Bashën, kam bërë 10 vjet fushat për të. Po e përsëris, gur dhe drunj, nëse e lind nevoja për të kthyer në vota për demokratët, do duhet të ndodhte. Si bëhet? Problemi është atëherë si bëhet. Do shkojmë pak në slajdet më vonë ku shohim që të dy liderët e Partisë Demokratike, qoftë ai që ka avul, qoftë ai që ka partinë, nuk e mundin dot Edi Ramën në kushtet që është sot. Dhe për mua ky është problemi kryesor. Nuk është problemi kryesor se cili bëhet kryeministër mes Bashës së Berishës. Problemi kryesor për mua si demokrat është që në këto kushte asnjëri nuk e mund dot Edi Ramën. Dhe ne duhet gjejmë mekanizmin se si e mundim Edi Ramën. Tani të pyetja se cili është kandidati për kryeministër më vonë, ne shohim që të dy kryetarët, njëri me vul, tjetri me parti, nuk janë të preferuar për të qenë kandidat për kryeministër, sepse ai që ka vetëm vul s'ka parti me vete, ai që ka parti s'ka vul, në një farë mënyrë ka dhe problemet e tjera që e kanë marrë, kanë burgosur aty në katë 7 dhe thjesht ligjiron për demokratët. Pra, në këto kushte që ne jemi, jo, patjetër që ka zgjidhje. Nëse duam, patjetër që ka zgjidhje. Unë mendoj që zgjidhja e Partisë Demokratike është edhe aty ku është dhe në fakt problemi i Partisë Demokratike. Problemi është janë halkat drejtuese të saj, nuk janë demokratët në bazë. Ata e kanë në dorë ta zgjidhin këtë pjesë. A besoj unë që do ta zgjidhin? Jo, mendoj si kulluri që nuk do ta zgjidhin dhe do shkojmë në zgjedhjet e ardhshme në këto kushte. Po në këto kushte ne do na ndodh një 6 mars i dytë, ku do shohim një Luzin Bash periferik në politik, një Berish mjaftueshëm në demokrat me shumicën dërmuese demokratëve me vete, po pa mundësi për të ardhur në pushtet, se duke qenë në këto kushte dhe partitë vogla nuk të besojnë për të ardhur në koalicion opozitar, dhe do shohim për fatin tonë të keq dhe për fatin e keq të Shqipërisë, Edi Ramë kryeministër sërish. Okej. Mirë. I marrim gjërat me radhë, rivi prapë, domethënë edhe për të folur pak për koalicionin e gjerë, kush duhet të jetë brenda tek ky koalicion? Sa do i pamundur të duket ai, të paktën me 2 PD të brenda bashk. Adresit duket në total kjo pjesë e parë me këto 2 pika kryesore apo 3 pika kryesore që me sa duket kanë gjithë gravitetin e E para njërë, u mendoj se kjo slajdi 2, po të kemë parasysh që një pjesë mire aty është votusve socialist, kuptohet që prapë një pjesë madhe dërmbuse e atyre që votojnë tradicionalisht djathas e duan bashkimin. Dhe mendoj se bashkimi mund është i mundur. Ne nuk e mund si të ndajmë se si ka votuar ata, po hamendsoj të tilë, se në që se shikojmë për shumë slajdi 4, shifem që ata që janë votus të PS-s, nuk e di, pra në indiferent, na qatë do të brenda PD-s. Edhe është e kuptueshme që ata që janë votues tradicional socialistëve mos e vrasin mendjen shumë më tani të zotarie ose sa do duan. Sa kush duhet ta marrë përsipër bashkimin, po themi. Po jo, është indiferent, nuk është, por ajo që më shqetëson mua është një lloj dominimi, një diskursi fatalist
e tipit që posu bashkuan sfitohet. Nuk është e vërtetë as pak kjo gjë. Pikërisht. Fitohet nëse ofrohet një alternativë e mirë qeverisë dhe ofrohet vizion, program dhe lider, kandidat të cilët fitojnë besimin e qytetarëve. Në Evropë ne kemi të freskët rastet ku nga partitë jo tradicionale kanë dalë figura krejt të reja, si Macroni në Francë, si Syriza në Greqi, si Cinque Stelle në Itali, të cilët e ka fituar pushtetin, e kanë dalin edhe jashtë partive tradicionale. Pra në qovë se partit tradicionale janë në të lojë moçali të mos reformimit, të mos ndryshimit, me të njëtet emra pa ripërtërir figurat, atëre mund mendohet edhe formacionet të reja. Pra e thënë këtë gjë se më shumë po kujdesemi dhe po trajtojmë votuesin si me qenë pronë. Pra sikur këta janë barinje, kanë një tuf delesh edhe ajti i bëjmë bashkë të delet. Por, kur bëjnë këto grupe bashkë, më do thotë që detyrimisht numri është një shumë eksakte asa që kanë pasur më para. Për ta ilustruar, të regoj rasin konkret të Kosovës. Kur PDK-ja, si lesunë për kasë, garoj bashkë me AAK-ën dhe me Nismën në 2017-ën, aq shumë u duk artificial dhe kishin pasur aq shumë përplasje me njëra tjetrën si parti, sidomos PDK-ja me AAK-ën dhe Nismën. Nismën ishte skizë me PDK-s. AAK-ja ishte më agresive gjatë protestave kundër PDK-s. Sa edhe pse u bën bashkë, elektorati nuk përgjigj, nuk na ndoqi. Dhe ne në 2017-ën, që është faktikisht fillimi i atë pjesës së PDK-s, mendoj unë një ndër problemet më të mëdha, gabimet më të mëdha që kemi bërë, ne morëm vetëm 39 deputet, ndërkohë që në zgjedhjet e mëparshme 3 vjet më herë ne kishim marr 37. Pra edhe pse u shtu treni me AK-n dhe me Nismën, neve vajtëm 39, sepse votuesit tan 1/3 atyre nuk doli, u revoltuan që ne u bëm partner me AK-n e Haradinajt dhe me dhe me Nismën e Limajt. Ka dhe kundër së një kjo, se Albin Kurti për tarun pushtetu detyruar të merte Vjosa Osmanin. Jo, nuk është detyruar, Vjosa Osmanin është copy-paste e Albinit. Copy-paste, bendoj dhe unë i lojtë, ama për qështë e mekanike, për qështë e numrave. Ta marrë se këto janë ilustrime që janë vështirë, po që se nuk i shpjegoj, do të. Dhe marrë një rast alternativ. Kush e ka mundur Gjuanovicin? Shteti me i kapur në Evropë ka qenë Malizi. Nuk ka pas shtet me të kapur në Evropë. Do më thënë Shqipëria tashme po konkuron ato për masa, por po temi në faktin e thjesht ka pasu ku rotacion. Do më thënë në Maltëzi, Gjukanovici ka qenë i emëruar nga qeveria socialiste Jugoslave e dikushme dhe e kush së sfiduar kush ka ikur nga pushteti deri 2020. Deri atere. Dhe atere, partitë opozitare, pavarësisht se i bën një blok, ma di eshe shumë monolite, Në të ndodhe e ta gjë, dhe në Shqipëri. 2016, jo, për të reguar që ata nuk bëtë abimi që vëmne. Në 2016, ata bojkotuan kuvendin, nuk morën pjesë kuvendin. Nga 2016, dherë në 2020, që bënë zjetë e reja. Kërë bënë zjetë e reja, pa qka se këshin pasur të 4 vjetë, ku këshin bojkotuar bashkë, garuan në tre lisa ndryshme, sepse po të beshin bashkë duke shumë oportuniste dhe artificiale, dhe humrin identitetin, dhe se cila nga këto tre lista, njëra ishte filoserbe, njëra ishte e opozitës malazese dhe një tjetër ishte e zonës urbane Jugoslave multikulturale. Duke marë votat që ata kishin si të tuash në potencial, ata e mundë në Gjukanovicin. Pra edhe pse kishin 4 vjetë që bëni bojkot bashk, ata nuk, me insistent gjashëm, nuk garuan bashk. E them të gjë se këto shëmbuj mund të shërbeni për një skem. Këto shëmbër të më që nuk do të vendë të diskutim fare njërë. A ka mundësi se cila partit. Po cila do t'ishte skema? Cili do ishte formati? Cila skema? Këtë partit para njëtë, para se qikonin të ideje bashkimit. Këtë duhet kishte majoranca për balë në zgjedhje. Se cila partit do të bëj me aqë sa ka, me aqë njërë sa ka punë që ta konë të bëj. Dhe në qofë se gjenë veprimtari opozitare, ku shikon pikat për bashta, pa e umur identitetin e vetë, se cilar për tyre mund të angazhojt për të mbështetur një peticiona, një rezoluta, një kudi mociona, kudi unë, qa mund bëjnë parlament, ose me bo veprimtari, ose protesta. Por kjo nuk do thot që të bashkojnë në mënyrë artificiale plotësisht. Dhe me i trajtu qyetarët si kur janë vaf, bakti, që po të trasi bariu, e ndrojnë edhe ka përcejnë nga njëra anë e tjetra pa kur farë shqecimi. Pra, unë e ka problem me këtë doj modën këtushme,
që ngjan pak më kujton, ku diun, kujtova Gilin, le të puthen demokratë socialistë, le të puthen. O bashko. Ose më kujton atë, ku diun, atë kuçovaren e zellshme të Partisë Socialiste, që thoshte, na lini pa bukë, po vetë bash bëoni. Konkurenca është e ndershme. Merrem me vesh, konkurenca është e mirë pritshme. Pse mos kemi konkurencë brenda opozitës? Për të kush ofron brenda opozitës zgjedhje më të mirë? Kush ja del brenda opozitës për shkak të konkurrencës? Brenda forcave, jo për një bashkim tani. Po ja shkëputur e bur tani. Bashkimi në spektër ka rezultuar i suksesshëm të gjitha herë. Pra pa bashkim askush s'ka fituar hiç. Edhe në 92-shin kur Sali Berisha fitoi në mënyrë plebishitare, bëri një lloj, po themi, një lloj bashkimi post zgjedhje, po themi bashkim të pajtimit. Tani mendoj që është më i rëndësishëm se kur, nuk është ajo që thoni ju që le të bashkohen ajo parabola ose parodia, ajo është për kur socialistët përçahen ose nuk mendoj që. Po kjo problem edhe për PD-s funksionon kjo, le të prit puthen, po s'durmë udar të le të konkurrentë shëndetshme, le të ofrojë secili ofertë më të mirë të mundshme. Do të vlente që të dilnin të gjithë bashkë kjo ide që thotë Adri. Jo, do të dëshmërisht të bëheshin bashkë. Ka partitë djathta, ka partitë majta që konkurrojnë, edhe pse me LSI-n. Logjika e Adrit është konkurrenciale, nuk është në vetvete. Është një zgjidhje? Në vetvete është e drejtë si alternativë. Vendosur në kontekst? Në kontekst. Pastaj krijohet një problem sepse PS-ja vjen në blok bashkë me PSD-n, po themi. Një parti më të vogël që i ka zgjidhur një problem jo të vogël, sidomos në veri. Aty ku PS-ja ka pas pamundur më i vota, pra partia doshit. Pra është më fal, vetëm një fjalë. Ora është sistemi zgjedhor që përcakton ai. Okej, do vim edhe te sistemi. Nuk është vetëm dashuria. Do vim edhe te sistemi. Jo, dëgjoj, mos ta ndërpresim kulturin që fjali tash i kërkova ndjes. Po, okej. I kërkova ndjes dhe tash i fjali. Më fal. Okej. Kështu që kam fut kërkojnë falet, pa. Gjë e mirë kjo është, evolucion. Atëherë, në kontekstin që kemi një PS solidare, dhe që e ka solidaritetin në identitetin saj politikë, që nga vitit 21, dhe jo, po themi, zgjidhje pragmatike, konkrete, nuk i kam bërë një të mirë vëndit, po themi, asë 25 vjetë, edhe këto vitë, më të besoj se Shqipëria ka përfituar në një gjë nga rilindja, por e ka solidaritetin në bazë, tek mekanizmi elektoral, PD-ja i është përgjigjur kryesisht me një farë solidariteti, por më shumë me frymë. Tash pak më kam qenë në kur shkruar PD-ja. Dhe di që 92-shin, 2005-në, 2009-në ka pasur koalicion të brendshëm, edhe fizik, edhe politik. Pra nuk mund të themi që ndarja është e mirë. Por nëse ndahet PS-ja, do mendoj që ka shanset, ketë probleme. Do ishim, le themi, në kushtet barabarta. Në kushtet barabarta. Që kryua LSI-a dhe përdojnë kushtetin e PD-s. Kjo të regon që bashkimi mekanik është shumë i vlefshëm. Po kemi mendimet të ndryshme, s'kërdi, do me thënë, sështë të thënë të bjem dhe akord. Nuk është e pandashme, kjo miti që e Tirana janë gjigantë, janë ciklopa, nuk ndarë, to janë buta lëqe kotë se e kemi parë përsonë është ndarë 2004, kur të s'kërdi, kam pas shërët bashkëm në të gjashë, më kese sot, me plumbin, me të në këta. Po kështu si është sot? Po ka një sekundë të mërëni. Po gjasat sot, me ato që pëndodhë, me sisteme e drejtësisë, dhe për plasjet e brëndshme që duken të shme qartë, me disë dy klanëve të pak të brënda Partisë Socialiste, mund të sjellin një avantaj që të kemi 5-6 palë që të hynë i konkurencë të kombinuar dhe kjo më të prodhoj koalicionet të reja qeverisë e vinë tjetër. Pra pa një parti në majorancë absolute, si ne themi sot që si duket Rama deri në 14 maj. Këtu mund të kemi version që mund të fitoj opozita me gjithse e ndarë brënda vetës në 3-4 parti. Për ndryshe, mundet që shumatore e votave të opozitës ta kaloj shumatore e votat PS-s. Êshtë teorikisht dhe kjo e mundur. Nuk pa them këtë. Sepse konsumit do bëjt vetën. Një dit do ketë një lodhje teritorit socialistë. Në një bindu që pak të nga sondaje konfidenciale, ka janë 150.000, 170.000 votat majta sot që kanë dalë trek. Nuk janë më të sigur të atë e Tiranë. Sepse gjitho skandale, gjitho lodhje do kryoj pa tjetë një konsumitare. I merë opozita e bashkuar, apo i merë edhe pjesë këto vota? Nuk e di. Nuk e di. Kjo varet nga si të lodhje. Tani që ndodhë këtu. Opozita ka dy mënyra për të rritur e ndarë. Ose një mënyrë ka për të rritur e ndarë. Që të kryoj besim të elektorati. Pra edhe veç e veç të rritën. Të rritën dhe Partia Demokratike e Zyrtare dhe Feministë. E rregullon dot? Ke nevojë për ndihmë? Po do ndihmoj unë. Nuk është kaq e thjeshtë sa politika. A tu është e thjeshtë?
Është në rregull, është në rregull. Sigurt ishte ka një thjesht politika do mesha mikrofon. Ka dy mënyrë, ka një mënyrë vetëm që secila palë të rritet, kjo është besim. Pra pavarësisht nga ndarja që kemi për dy çështje kardinale, siç është drejtësia dhe non grata, këto dy pipamina ndajnë sot paktën dy bllojës të PD-s. Nëse dalim me program ose me programe komplementare superiore ndaj PS-s që të kryejnë besim të njerëzit dhe dalim me lista për kandidat për deputet superiore, pra ekip plus program, dhe askush nuk e ndalon as PD-n zyrtare, as i themelimin ta bëj këtë gjë. Edhe partit tjera. Të gjithë bashkë, domethënë të maksimalizojnë fuqitë e tyre. Pa, vet, temi, të maksimalizojnë. Pastaj shumatorë. Bëjnë më të mirën. Shumatorë mund të dalin dhe fituese, por midis bashkimit dhe ndarjes, probabiliteti matematikor është ndarja. Blendi, ti e njeh terrenin. Problemi është që në hambarin e votave opozitare, për të bashkuar asaj që Koela Kulluri, në hambarin e votave opozitare, ku do shkojnë të gjitha partitë e reja dhe të dyja pjesët e PD-s, është në maksimumin e vet 52%, pra 48% i ka Edi Rama të betonuara sepse i ka patronazhist, i ka administrat, i ka Kulluri thot edhe opsionin apo variablin që nuk i ka të betonuara. Problemi është që kjo mbi 50% që pra vota opozitare duhet kanalizuar e gjitha në të njëjtin sistem edhe për shkak të sistemit elektoral. Ne kemi Partinë e Lirisë që në vitin 2021 mori 104.000 vota në gjithë Shqipërinë dhe ka vetëm 4 deputet, ndërkohë Partia e Tomdoshit mori 35.000 vota po ka 3 deputet. Kjo do të thotë që sistemi elektoral është shumë i rëndësishëm, pra kalkulimi matematik dhe kjo e rrëzon tezën e zotit Nurellari, kalkulimi matematik në këtë histori është shumë i rëndësishëm, sepse në sistemin elektoral që ne kemi, çdo votë është e vlefshme. Edhe në bashkimin mekanik të 2021-shit, po ti fuse votat bashkë, nuk mund ta arrijë. Nuk do në fitus. Do në fitus. Po, por nëse do ishe në koalicion, nëse do ishe me sistemin e koalicionit, ka katër do të kalkulimi i votave. Me sa duket, si të dalësh para Ramës, se mungoni vota, kjo është problem. Aja del do si parti e parë para Ramës. Në shumatorë. Me thjesht me shtu diçka në diskutim. Po, edhe sa përcaktues është sistemi i zgjedhor, mënyra se si do të llogariten, si do të kalkulohen këto vota. Zgjedhje opozitës. Por a është opsion që të dalin më vete? Pa dyshim që shja e skuadrës, programit, besimit të qytetarëve, të ardhet marrë një alternativë mas 12 vjetësh smancës, pa diskutim të janë gjëra që nuk janë zëvendësueshme. Por ne vendosim në një kontekst. Unë nuk duhet të jap peshë sistemit që sistemi prodhon fitus, por pa diskutim që ka një model, ka një ndikim. Ideja është e tillë që ne jemi duke folur për reformën zgjedhore. Ka disa propozime që vijnë nga opozita, një propozim që vjen nga PD-ja drejtuar nga zoti Basha që flet për proporcional kombëtar. Kemi një propozim nga urdhra? Listat e hapura që është më e rëndësishme. Jo, po klasë të zona zgjedhore. Dua ndaloj të koncepti i zonës zgjedhore. Zona zgjedhore është më e rëndësishme aty. Ka një koncept tjetër dhe një propozim tjetër që vjen nga zoti Bylyk Bashi, nga PD-ja e zotit Berisha, që fut konceptin e koalicionit përbora, por përshtypja ime është nuk prek qarqet. Si ndarje. Ne kemi sot aktualisht, kemi 12 qarqe, 12 zona zgjedhore. Kjo është përshtypja ime, qofsha i gabuar. Ideja është e tillë që në varësit faktit, se edhe nga ana tjetër kemi Partinë Socialiste, që duhet bie dakord me një propozim dhe duhet ta votojë në parlament. Patjetër. Dhe normalisht që është po nëse ime, do të pranoj si propozim nga PS-ja. Ta vazhdoj deri në fund logjikën politike që është jo racionale të presësh nga Partia Socialiste që të mbështesi një model që në rastin më të mirë të mundshëm ideal është neutral ose nuk i sjell avantazh Partisë Socialiste. Lëre pasaj që t'i sjellë dëm. Më duket shumë e vështirë për ta do një presion të jashtëzakonshëm që ta sjellin në një situatë që ta vendosi me rregulla loje në një pozicion më të disavantazhuar se ç'sot. Për arsye se duhet ta aprovojë Partia Socialiste, sepse duhet votohet në parlament. Nga ato vota në komision varet në parlament. Nga kjo pikpamje, në qoftë se flasim mekanikisht, e bashkuar pa bashkuar, të pak të nga mënyrën se si operon sot modeli jon zgjedhor, në rast se opozita është ndarë me copa, pa dyshim që sistemi ndikon negativisht. A ndikon negativisht më shumë tek PD-ja drejtuar nga zoti Berisha, apo tek zoti Meta, apo tek zoti Basha, apo tek të rinj, kjo nuk ka rëndësi fare. Për totalitet, momenti kur ke një blok solid, që është Partia Socialiste, që vjen e vetme. Në qofse qëndron si që modeli me zona zgjedhore 12 qarqe. Siç ka gjasa të ndodh. Por dhe? Siç ka gjasa të ndodh. Po marrim kështu në mënyrë të politike. Po edhe praktikisht pra një anë ke majorancën që është një blok i vetëm, është partia më e madhe në Shqipëri, mund të ketë rën, mund të jetë aty ku ka qenë, mund të ketë rën akoma dhe më shumë. Kjo mbetet për të testuar zgjedhje, po që është parti e madhe, është parti e madhe. Dhe është e vetme. Dhe nga ana tjetër kemi
të gjithë, le themi, pjesë të ndryshme që janë kundra kësaj qeverie. A janë afër njëra tjetrës, janë më larë, ky është diskutim tjetër. Po në esencë, sa më fragmentuar të jetë pjesa tjetër kundra majorancës, me këtë model që kemi sot, është avantazh për majorancën. Për arsye sepse rezultati tek ne thyhet në çdo qark. Dhe ndarja që bën opozita ose gjithë pjesët e ndryshme të opozitës duke dalë në vete në çdo qark, absolutisht që shkakton kosto. Që do të thotë me këto kushte, do të thotë Partia Socialiste edhe me një rezultat X për arsye të modelit arrin të provoj një avantazh që mund të jetë shumë i rëndësishëm për demokracinë. Me këto kushte duhet të bashkohet opozita detyrimisht apo do të bashkohet? Erandi pastaj do vitë këtu edhe tek Lela. Jan disa ja ta mbaroj Blendi, më fal Blendi. Do të thënë nga pikpamja modelit e sistemit. Sistemi ushqen që ti të shkosh me dy bloqe të mbaja. Për arsye sepse me don edhe formula që ne përdorim për shpërndarjen e mandateve favorizon grupin më të madh, sa më e ndarë të jetë pjesa jo opozitare, sjell efekte në çdo qark në mënyra të ndryshme dhe një avantazh artificial për më të madhin që është kundërshtari, që është Partia Socialiste. Dhe që është i vetëm sepse është solid i vetëm. Kjo është mekanike. Po unë besoj që nga pikpamja strategjike kjo është e qartë. Okay. Në rast se nuk ndryshojnë 12 çarçe. Është qartë. Ka... Problemi është që mendohet vetëm për zgjedhje mekanike. Kjo mua më shqetëson. Dhe okay. Po të shikojmë me kujdes çfarë na thon njerëzit. Njerëzit thon një gjë. Duke pritur edhe këto zhvillimet e fundit, pra do pritet gjyqi i Vulës, do priten nëse do ke ndryshime në kodin zgjedhor që ndikojnë këto në se dhe njerëzit janë pragmatistë dhe i bëjnë kalkulimet. Por bazuar në këtë çfarë kemi sot nga barometri. Njerëzit nuk besojnë se do ketë bashkim, njerëzit besojnë që Berisha është lideri i opozitës, dhe ajo që shohun përgjithsisht është njerëzit. Dhe që duhet ta bashkojë opozitën? Po, pikërisht, dhe që Berishës i takon të jepte pikërisht zgjidhje për opozitën. Dhe unë mendoj që në këtë hapësirën prej, sepse ky sondazh reflekton 3 vite opozit pas 2021-shit, shoh që kemi humbur shumë kohë. Pra u morëm më shumë se ç'duhet me Vula, opozita, u morëm më shumë me përplasjen e brendshme, ndërkohë që sipas zgjedhjeve të pjeshme të marsit të 22-shit, aty ishte mundësia për të paraqitur një platformë të re opozitare që të merreshe me narrativën, me besimin, me hapjen, me krimin e një diçkaje tjetër, dhe të mos merreshe më se kush ishte Basha dhe kush ishte. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur. Palët janë në pozicionet e tyre me gjithë mëkatet apo lëvizjet apo përgjigjet për katet. Jonida, sot e në vazhdim. Menduar për zgjidhje mekanike, opozita është e pa shpresë fatkesisht. Okej. Okay. Ja, ta gjej pak Lelën, të lutem, skërdi do vite këtu. Po. Shiko, Eraldi thotë që Eraldi në analizën e tij thotë me të gjitha rrethana, me të gjithë variablat vendosur pra, kontekst, është e pa shpresë dhe gjithashtu thotë që opozita u mor me këtë dhe me atë. Opozita nuk u mor se i pëlqeu Erald. Opozita u kushtëzua. Opozita, Partia Demokratike, me Sali Berishën në krye, ka Sali Berishën ende në krye, por e ka një izolim politik, apo jo? Pra nuk është se Sali Berisha ta po shkoj unë, apo jo, Vula. Edhe çështja e Vulës nuk është by design, nuk është vetë dizajnim ose vetë zgjedhje ose vetë përcaktim. Pra ç'a dua të them me këtë? Është bër çmos nga faktor politik kryesor, ndërta është sigurisht qeveria, majoranca, rilindja, për ta mbajtur opozitën të coptuar, apo jo? Për ta lënë liderin e opozitës në izolim, për ta shpallur non grata, për t'ia mbajtur Vulën, se tani kjo çështja e Vulës duhet ndike kjo gjë, Fredi, kjo më shqetëson mua. Kjo çështja e Vulës duhet zgjidhur, nuk shohun, nuk shohun ndonjë gjë. Ky slajd ta tregon se arsyesh Vulën. A mund të shohim përpara në kohën që kanë mbetur? Do me të pari përsëritur vetëm për çfarë ka kaluar. Ky është një çështje më e rëndësishme është Vula. Do shoh për pa me Vulën. Shikoj sa këtu tregon sa e rëndësishme është Vula. Të lutem, më lër pak që të ta sjell Lelën tek çfarë do ndodh tani e deri në 2025-ën. Ka shpresë? Për kundër asaj që thot Kapri, dhe me gjithë analizën e këtyre argumentave që dolën? Jam komplet kundër kësaj ides mos bashkimit, apo se është mekanik bashkimi. Çfarë, po, shkurtimisht, sistemet, kemi pasur një Shqipëri në bipolaritet, po DPS. 2005-ën e mbrapa, kemi pas një farë tripolariteti, ku LSI-ja u bë kingmaker, mbretë bërësi, përcaktonte se kush vinë në pushtet. Ku jemi tani? Jemi në unipol, kemi një njeri që i zotron të gjitha dhe që quhet Edi Rama në krye të rilindjes së Partisë Socialiste.
Në përkundër kësaj çfarë duhet bër? Nuk mund të ketë iluzione. Do i mbaj inat atij, jo po ai e ka ngjyrën pak më vishnjë se sa shija ime. Çfarë duhet bër? Nuk bashkohem me të kaltrën se bluja është më e fortë. Çfarë duhet bër? Ajo që po bëhet është bërë një tryezë në Tiranë, është bërë një tryezë në Durrës. Të gjithë thua. Patjetër të gjithë. Edhe përveç ndarjes pamundur me zotin Pasha. As ndarja, u e thash që në fillim dhe përsëris. Po secili s'bën peshën. Secili vjen me tagrin, me atun, me peshën e vet. Nuk vjen. Tani me që jemi këtu, Lela. Pra nuk si në boks, nuk vjen në lightweight peshën e lehtë. Pjesë e frontit. Partia e Lirisë. Brenda kontekstit, me që ka qenë edhe le të themi kryelajm këto ditë, të jetë pjesë e frontit apo jo? Shumica thonë jo, dhe mund ta shohim pak edhe si mendojnë demokratët. Te tjetri, demokratët thonë po. Ç'mendon PS-ja? Demokratët thonë po. Të dyja i ketë të dyja pjesë. Votohen si demokratët 52%. Kush nuk e do? Me 50%. Kush nuk e do? Prit, 50%. Nuk e do PS-ja. Se nuk e do. Se nuk e do, se nuk e do PD-n. Shikoj votuesin e djathtë këtu. Votuesin e djathtë këtu është pro apo nuk e do votuese? Të dëgjojmë. Shumë pak më. Adri, se nuk e do. Po nuk po themi që demokratët gjithë e duan LSI-n. Duhet të jemi korrekt me veten dhe me ata që na ndjekin. Po, demokratët kuptojnë diçka. Shikoj, dashurisë për LSI-n dhe nevojës emergjente për të rrëzuar Ediramën është më e madhe kjo e dyta. Skerdi, janë të ndarë pothuajse për gjysmë. Po pikërisht pra. Po pse pse është ajo grafik? Demokratët e shikojnë që është mekanike, kjo është problemi. Demokratët mendojnë pavarësisht çfarë është LSI-ja në vetvete. Dhe këtu shkojmë tek sa rëndësishme është vula. Ne 14 maj hym në një koalicion në gjykimin tim personal surrogato ku demokratëve duhet të thoshim shkoni votoni për një sigël tjetër që s'ishte e PD-s. Këtu tregon se sigla është shumë e rëndësishme. Demokratët, po t'i bazohemi te fakti që ti thua demokratët nuk e duan Partinë e Lirisë, do të thotë se demokratët duan siglën e tyre. Pra ja që vula është shumë e rëndësishme. Jo, pra se çfarë? Jo, është shumë e rëndësishme. Sepse ti thua demokratëve, jo era ndjor ka gabim. Ti thua demokratëve, shko voto për Ilir Metën është absolutisht e vështirë. Dhe nga ana tjetër duhet kuptojmë edhe diçka. Në 2021, le të marrë pak lutem. Të lutem marrë mendimin e anës. Në 2021, si do të bashkohen pa tjetër. Në 2021, në qarkun e Vlorës, LSI ja mori 6000 vota. Përmblidhet lutem. Të cilat po telegrafik, të cilat shkuan dëm. Në qarkun e Beratit mori 7700 vota, të cilat shkuan dëm. Nëse ato vota do të ishin në koalicionin opozitar, Dirama do kishte dy deputet më pak. Mora vetëm dy qarqe, po Gjiro Kastra e till. Pra ka qarqe pafund. Është dur sikur LSI-ja ka humbur mandatin për 300 vota. Do të thotë që bashkimi mekanik është i nevojshëm. Qarq, mirë. Data gjë pa kumurin. Do ishte në pushtet. Po jo nuk do ishte sepse do kishte të paktën 5 deputet më pak në Durrës, në Berat, në Vlorë, në Gjirokastër, të paktën 4 ti bash tani. Do ishte më pak. Mirë. Në Lezhë gjithashtu. Luli, kam prit, lutem, të gjej pak edhe një mendim të kulturit, nuk e dim nëse është për këtë. Bashkimi pragmatist apo jo? Se kam një avantazh të qenit kritik ndaj PD-s në blok 2017-2021 kur ishim bashkë. Në fakt, prandaj themi që bashkimi mekanik nuk ka funksionuar ndonjëherë. As 2017-ën që morëm rezultat mizerabël me 43 mandate, as në 2021-ën kur ra ajo aksioma false që po opozita dhe në 2017 ishte ndarë të lurë. Lësë jam vetë e bëndë të fushat kundër bashkës. Po të mbarojmë orë burë të shkë. Një sekund. Edhe në 2021. Ishte bashkës e bëndë të fushat kundër lësë. Një sekund. Edhe në 2021. Të lutem Skërdi, po kur ishim bashkë me lësë. Kur ishim bashkë me lësë. Kur ishim bashkë me lësë. Në 2021 ishim bashkë me lësë. Pumën janë gati 28.500 vota më pak. Pra, bashkimi, pa një sens, pa një thelbë, real, moral dhe politik, nuk qënë në fitore. Sepse, që a thonë, dhe për mua, defekti kryesorit i kësaj mënyret me nduarit në opozit, brënda dhe partistime, po deshe ti, se po të njënët janë paka shumë, janë darë në dy kapët, është që duhet rëzëm e Diramën. Këtu nuk po kuptohet thejtë bërqese, nuk duhet rëzëm e Diramën, duhet cilë e djathën për shtetë. Kur të kuptohet kjo diferencë shumë e madhe që është kuptuar në 2005 në 92-shin, atë e ka i mundësi që të sërë... Gjimu sërë e sotë luftën Gjuvelin në 2005-ën. Po njërë, ma jo. Vërte kam qenë 14 vjeqë, po të sa gjëra i mbajmë. Në kohë kam qenë
Dakor, po, Gjuveni ishte në koalicion. Pra, edhe këtu, na dhe argumentu. Po të bëjmë 30 vjetë histori politike. Po Gjuveni, a ishte Gjuveni në koalicion. Me Gjuveni bati 82 mandate. Shumë dakor, nuk të mahon kontributin. Për të të themë që, edhe atëhere, u nevojit një bashkim me ma. Jo, nuk është shumë dakor. Atëhere fitoj për një bëjmë që në shdo formë, e djata vjen pushtet. Po e djata vjen pushtet, se është partia më madhe o burë tani. Po po pra, e djata vjen pushtet. Së është gjithmonë, së është partia më madhe një koalicioni që mund të ketë partizat majta. Nuk po kuptohet zemë bjo qështjes. Nëse ne vim me fushat pozitive dhe propozojmë një qeverise më të mirë, ne kemi mundësi të fitojmë. Nëse ne gjuajmë Tiranës për ditë dhe bëjmë fushat negative, që në fakt do ta bëjë qeveria për të mbrojtur, ne kemi dështuar gjithmonë. Edhe po më thua, edhe veç e veç, po në një linjë. Të bashkuar fitojmë në një mënyrë. E pra. Me një Me një logik, ja ta mbaroj kundërshtin. Pra, ne duhet të dalim të bashkia dhe themi 5 drejtorët e ekipit në 2005. Ju themi një fjalë të mirë. Jo, nuk po thot këtë. Jo, nuk po thot ka shumë pra fushata negative, fushata deri në fund. Po kuptoj fare çfarë po them deri se tani. Na shpjego pak më thjesht. Unë dhe Adri kemi qenë të dy në ekipin e 2005. Okej. Ashtu. Dhe çfarë ndodhi në 2005? Pse u krijua besim dhe u rrit PD-ja? Sepse një. Se u bë bashkimi. Po mirë, po ti në martim çfarë them tash. Po po, çfarë them unë? Se u bë bashkimi. Po çfarë, po kush po pyetje, po pyet mund ti thotë çfarë them? Po tani. Po ti po bën pyetje retorike sikur je Lincoln-i, në për këtë kemë ardhur që ti. Po do liroj doktorit, do të bëj. What if? Avash avash. Po çfarë po na merr poza? Tani. Do vazhdon. Se ndodhi bashkimi. Do vazhdon. Do ndodhi bashkimi. Po çfarë ndodhi? Jo, nuk ndodhi bashkimi. Shkove ti. O kulur, po Berisha, aja fori të gjithë. Ata cilët të kështë larguar dhe më faktuar. Lela të lutem, ta dëgjoj. Ta dëgjoj. Ok, të lutem. Ose ne dëgjoj. Ta dëgjoj dhe në fund. Kemi ardhur për një debat gjëra që ndodhin në Shqipëri, apo abstragjime si të ngjelës me Lincolnin. Perceptimi mbi realitetin është i ndryshëm nga njerëz të ndryshëm. Abstragjime me Lincoln, po në një si të ngjelës, po në një shkallë më të ulët. Dy njerëz e shohin një ngjarje, e shohin një ngjarje mbi Kapitol Hill, por me një gjysmë vizita. Ta mbaroj kurrë. Se vjen më njëri se unë. Të lutam, lëri një koment të thelbit. Ju lutam. Po shumë dakord. Po shumë dakord. Mbaroj logjikën që të ke mundi të marrë një mendim të Adrit të shkojmë publicitet. Ndodhi tre gjëra. 1. U rilegjitimua leadershipi i partisë për shkak se korrigjoi gabimet e veta, pra shtimin e imamit, Pashkos, Rulit, të gjithë grupeve që ishin goditur në parti, pra u dha mesazh i kundër, u reflektua nga Berisha dhe leadershipi i partisë. Ky ishte bashkimi, nuk ishte bashkimi me Gazbardin, se Gazbardi shprajson as Beri Imamit, as Gramos Pashko. Politikisht, është tregon prandaj me Gazbardin. Nga debati do të dashuria dhe inat, nuk më duhet dashuria dhe inat hyjt me Gazbardin, nuk hyn punë as mua as publikun, as bashkimit të opozitës. Kemi miting. Po çeti? Jemi debat. Ku shkon me ke kaluar ti nga dashuria e madhe dhe inat të madh? Më lësh problemi mbi bashkimin e opozitës këtu. Do mlesh marave. Kullurit lutem mbaroja. Jo. Kullurit lutem. Po ma kërkova. Po ma kërkova kështu. Të lutem mbaroja. Po e këtë dojnë më forës jo, se që do bëje ti në kushtet. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, që do nëzirë e pisqollë. Ta mbarojmë, ta mbarojmë. Se kire gjithë e mas kërëtave në bëdojnë. Ta mbarojmë, të lutem. Tani, të po tem, bashkimi me themelusit, me njësë ishi përreshtuar dhe PD-ja ishte parimor, ishte reflektim. Dy, kishë një program politik të djathë, të qartë. Po lëgu i liberal, nuk që puta dhe që për, edhe kopi pasaj së përteu në politikë. Do edhe njëti ushtrim, thua. Po pa tjetë, dhe okay. Treta u rehabilituar mardone me ndërkomtarët, që masët e shtatën ishi katastrofë, që të trishë po nga njëti njeri, profesor, doktor, salit. Okej, okay, dakor. Andri, partia e Liris, lëvizje të reja, duhet të jenë në një front apo jo? Doktori e Bosha. Doktori e Bosha. Jo, më jo, e Bosha. Kulluri, nga tregimi i yt gjyqëror, kuptova se doktori e Bosha, unë këtë po them. Lela, kulluri, të lutem. Është ky debat i brendshëm PD-s që ka dominuar, e ka dominuar edhe publike të vendit. E ka dominuar edhe publike të vendit. Dhe ka krijuar për shtypjen. Shumë mendimi se po tishtë e kishim marrë vetëm Lelën dhe Kullurin dhe e kishim analizuar. Okej. Kështë është këtë debat që ka dominuar jetën publike të vendit dhe kjo e ka leverdisur më shumë të qeverisë. Sepse duke mbajtë të projektorin tek debati opozitës, kërë e përshtypja se në këtë vend problemet pëndodhin për fajtë të qeverisë. Gati të vjenë me i thënë Ramës, kjo se Shqipëria ka probleme për shkak të opozitës. Për shkak të opozitës. Për shkak të opozitës, hajde ndreqë opozitën, hajde në opozitë, se me qese opozita pas këtë rol për ndreqë Shqipërinë. Se këtu ka qenë një lloj fokusi i madh, dhe ka leverdisur shumë palve kjo lloj statukoje. E para njëri ka leverdisur atyra figurave politike të cilat pavarësisht
se janë konsumuar dhe shikojnë që kanë shteruar fuqinë elektorale. Nuk kanë atë përgjegjësi historike për të kuptuar që duhet i dhanë shansi dikujt tjetër. E në këtë rast prapë mendoj se mund të marrin leksione nga Kosova. Në 2021-shin, në shkurt të 2021-shit, rezultati i opozitës së Kosovës qëhet shumë i rëndë. Qofi PDK-s, qofi LDK-s. Dy liderët për katë sa të momente 2021-shin dhanë dorëheqje, u larguan nga rezultati dhe i dhanë rrugë liderëve të rinj, Lumir Avdixhikut dhe Memli Krasniqit. Dhe kjo më njëherë në zgjedhjet e tetorit, zgjedhjet lokale u përkthye në shpresë. Dhe në zgjedhjet lokale të tetorit të 2021-shit, PDK doli parti e parë, LDK parti e dytë, edhe vetë vendosja që sapo kishte fituar 6 muaj më herët 50%, doli parti e tretë. Ama bashkimin Prishtinë solli pra, mundjen e vetë vendosjes. Thua, duhet ta pranojmë të bashkimin në fazën e dytë të zgjedhjeve në komunën e Prishtinës, solli fitoren e opozitës. Po fal tani se nuk e di as për çfarë po flet, më thënë drejtën. Po jo sigurisht e di. Pra bashkimi mekanik është i vlefshëm. Në fazën e parë në Kosovë, në komunën e Prishtinës fitoi, doli forca para Albutit. Në fazën e dytë bashkimi komunën e Prishtinës fitoi. Doni të vendosim një logjik të diskutimit. Se nëse do bëjmë debat për çdo shumë që do sjellim, bashkimi mekanik pra thelbi. Nuk po flas për temë, jo. Je krejt out, je i kithë të fare. Po flas për nevojën për të ndryshuar figurën, gjithë leadershipin. Për të tërheqës. Nuk po flas për bashkimin. E kaluam atë fat, aty kanë ngelur mendje. Mos më intereson bashkimi. Shikoni hapën e sy çan ndodh në vendet fqinje. A e ditë emrin e kryeministit Malizi? A e ditë emrin e kryeministit Malizi? Jo nuk e di. Po ne nga ju e di emrin e kryeministit Malizi. Është ai Iriu që fitoi tani. Po si ka emrin? Ne kemi pasur një punë tjetër atë. Po krym, po presidentit. Të 237 vjeç. Milo Kospajçek. Është 36 vjeç. Para 6 vitesh ishte ku shkojmë në tezën ishte, që fillimit elitave. Ishte në tezën tjetër. Po ato po thotë. Ose ka bëti atë po flisëm. Po 36 vjeç. Do flas shumë më gjatë. M'fal këtu. Okej. Edhe ja huqe kur ndryhyre. 36 vjeç. Ka qenë para pak kohësh ka qenë në venture capital në Singapur. Okej. Jakov Milatovic, 38 vjeç, presidentaj. Ka qenë të punuar me Berzhin në Londër. Kështu ka ndryshuar atje. Çarkullimi litash. Absolutisht. Jo bashkë. Pikërisht se do askush me thënë që ky është elefanti mes. Këta s'duan të regojnë që për të mirën e Shqipërisë duhet edhe sakrificë. Okay. Ne si PDK sa po kemi bërë sakrificë, ne duam të garojmë në kushtat elektorale me agjendë ekonomike. Kush e përfaqëson më mirë agjendën ekonomike, ish ministri super suksesshëm ndyer i financave dhe guvernatori i Kosovës. Dhe kemi vendosur Bedri Hamzën, kandidat për kryeministër, me një vetë mohim për të siguruar maksimumin e suksesit të partisë. Pra ne kemi bërë, ty është shemë në lidhëshimin. Kemi shemë në Kosovës. Tu duhet shkoj dhe opozita, thua. Nuk kjo është e gjitha, bra. Ka e zaurur. Kjo është e gjitha. Ka e zaurur. Kjo është e gjitha, duhet ofertë e re. Albin Kurti s'ka qenë Albin Kurti s'ka qenë makinacion. Unë nuk kam në admirim për te, për kundra, zë jam zë kritik i zeqëm. Por nuk ka qenë në njërë pjesë e makinacionëve të koalicionëve parazidore. Jo, teta dhe lukëm. Edhe kjo Evropa Sad, kjo parti, nuk ka bazë bërë koalicion, u bërë vetë si grupu miri. Shu që të merem i vesh, këtu problemi thelbësor, që mendoj unë, se duhet strajtuar, është, qëfar oferte jep, a ka një oferte qartë opozita, që mos bazohet vetëm dhe dështimit e qeverisë, e përta ne po presim rravën, sa ata po i shem zulumi. A ka në një frumuzim të ndryshimit të? A ka në një përmirësim të kërimit të legjitimit të ndërkomtar, në kushtet kur kjo qeveri ka përgjësi tjerë zakonshme edhe për kriminalizimin, edhe pasim parave, e prap ka mardhene më të mira se sa opozita. Ka një problem këtu. A ka nevoj me ndryshu këtë narrativën dominusët të sa qeveria që thot që duke votuar opozitën e kthejmi prapa? Se me këtë gjë ka fituar zgjedhjet. Edhe lokalit e të bashkëmet. A këtu duke një farë përgjësi historike për të mirën e Shqipëris njërë. Dhe këtu çështë kryesore, prandaj duhet të shkëputemi se këtu po flasim për një në një moment ku Italia ka psuar 93-shin. U mendoj, edhe jam gati i bindur që ne jemi duke kaluar në një fazë të shembjes së strukturës së vjetër tradicionale të elitës politike. Do të marri kohë, besoj, më shumë. Do të marri kohë hiç. Ka marr boll, 30 vjet i ka marr boll. Bëhet fjalë për një strukturë posaçme antikorrupsion, bëhet fjalë për ca hetime për shkak të telefonatave enkroçate edhe Sky, të cilat vetëm me procese gjyqësore, duke provuar qoftë nivelin lartë të korrupsionit, të zyrtarëve të lartë që kanë dominuar të vend, dhe qoftë përfshirjen dhe lidhjet me krimin brenda dhe jashtë vendit, me gjasa, në mënyrë mekanike, ka për të lënë rrugë për një ndryshim të elitave siç ka ndodhur në Itali,
ku proceset qoftë me Andreotin dhe qoftë me largimin e ratisjen e Kraksit, sikur se është ratisur tani Arben Ametaj. Edhe pak mafjes. Dhe proceset dhe proceset shumë që bën me mafjen, bën që partitë politike tradicionale, cilat nuk patën mundësi me urgjineru, të shrembeshin. Dhe u krijuar djatha e re Berlusconit në 93-shin. U krijuar pasaj një majtë e re e Ulivos. Okej, e kuptova. Kjo është pak a shumë rrugës duhet të ndjek ide. Duhet shkoj në publicitet, kthehemi pastaj e vazhdojmë narrativën, po ta mbaroj Lela me që mori fjalën. Një dy fjali, e vlerësoj shumë mençurinë e Adrit, po tani edhe kjo zëvendësimi elitave, kur kjo drejtësia e re që ka ardhur me porosin apo me frymën e shenjtë për të zhvendosur elitat, godet drejtorët dhe lë elitën e njërës palë dhe godet elitën e njërës tjetërës, e palës tjetër që ka qenë pushtet para 15 vjetësh, unë nuk mund të kem iluzione dhe dashuri. Po që ndryshimi elitave duhet të vi për gjithë klasën politike. Po pa tjetër pra, tani ti godet drejtorë këtej dhe elitarët i lë aty. Po nuk bëhet kurrë. Kur i tha Fredi ka të drejtë. Kështu që dëgjojmë elitave, zëvendësimi elitave të shkuarës, po jo të tyre që janë. Po nuk ka. Okej, mirë, shkojmë pak në publicitet, marrim për diskutim, le të themi pyetjen që i vendos përpara qytetarët nëse duhet të zgjedhin si kandidat për kryeministër Sali Berishën apo Lulzim Bashën, sepse kemi pa analizuar ato dhe sigurisht edhe slajdet e tjera që do t'i shohim për herë të parë pas pak.